Shqipëria ka pësuar ulje në indeksin e lirive ekonomike të hartuar nga Fondacioni Heritage. Vendi ynë ka pësuar një rënje prej 1.7 pikësh dhe kjo lidhet për shkak të rënjes së të drejtave të pronës dhe çështjeve juridike. Shqipëria renditet e 35-ta mes 45 vendeve europiane dhe rezultati përgjithshëm i tij është nën mesatarën e rajonit, por mbi mesatarën botërore, thuhet në raport. Më pas, Fondacioni Heritage bën një pasqyrë të shkurtër mbi zhvillimet në vendin tonë. Sipas tij, Shqipëria kaloi nga sundimi komunist në demokracinë shumëpartiake në vitin 1991. Në vitin 2013, Edi Rama u bë kryeminist dhe Partia e Tij Socialiste fitoi një shumicë parlamentare në vitin 2017. Akuzat për korrupsion dhe mashtrim bën që shumë ligjvënës të opozitës të hiqnin dorë nga parlamenti, thot raporti, i cili nënvizon se presidenti Ilir Meta i mbijetoi fajësimit të mundshëm pasi u përpoq të anullonte zgjedhjet lokale, duke cituar mungesën e opozitës. Në prill, Bashkimi Evropian ra dakord të hapte negociatat mbi pranimin e Shqipërisë, që ishin vënuar për shkak të shqetësimeve në lidhje me korrupsionin dhe sundimin e ligjit. Bujqësia dominon ekonominë dhe punëson rreth gjysmën e fuqisë punëtore, por shërbimet dhe turizmi janë gjithnjë më të rëndësishme. Por raporti zbulon se me papunësi të lartë, rritje të ngadalt ekonomike dhe infrastrukturë të dobët, Shqipëria mbetet një nga vendet më të varfra të Evropës. Probleme me regjistrimin e pasurive janë të shumta, procedurat e vështira i nënshtrohen rishfetit, ndërkohë mbrojtja dhe zbatimi të drejtave pronësore mbetet i dobët. Sipas Fondacionit Heritage, gjyqësori i pavarur i nënshtrohet presionit politik, friksimit dhe burimeve të kufizuara dhe nga ana tjetër, përmendet procesi i vettingut. Shqetësuese është situata me administratën publike që konsiderohet jo efikase, e paaftë dhe e korruptuar.